Bashkë me disa miq, më duhet ndonjë që po filmon dhe Po. Kristaqin, ish drejtues i lartë i financave në këtë zonë, kemi ardhur nga Mirdita, Që e kokën pas time. Kemi ardhur nga Mirdita në Ujanik. Pra, kemi përshkuar një rrugë mjaft të gjatë, duke filluar nga Tirana në Elbasan në Berat, për të mbërritur në Çorovot, për të ecur në disa rrugë mjaft të spikatura me një peisazh, me një bukuri të jashtëzakonshme, për të mbërritur në Gjerbës. Gjerbësin e Skraparit e kemi dëgjuar, shpeshherë, e kemi biseduar shpeshherë, kemi mjaft miq nga Gjerbësi, po ishte hera parë që po vim dhe po vim në bujtinën e Hekuranit për t'i dorëzuar një pikturë për të cilën shpresojnë t'i pëlqej, punuar nga duart e mjeshtrit, E piktorit. Piktorit të mirënjohur Pjetër Marko. Po, lumshin duart e u faleminderit. Jepi, Ale jetë të lumtur. Edhe gëzime, mbasi. Maje këtu përpara, jepi Edhe dorën e gëzime tij. pas në shtëpi o Kuran. E gëzofsh. Faleminderit. Tash e gëzofsh. Faleminderit. Një foto këtu përballë, Po, që ja.